Si mjekur qenë, se për momentin mund të bëjmë dije që kemi rënje të rasteve me smundje diarreike dhe smundje infektive të traktit gastrointestinal. Por, unë e kam përmendur edhe një ditë më përpara, edhe dy ditë më përpara, që nuk ka vend për panik, pasi temperaturat e larta që po theksohen nga vitin në vit. Nuk duhet të neglizhohen edhe nga vit banor, pra ato të vetë do të marrin masa për të ruajtur ushqimet që gatuhen, dhe temperatura figure e perike, unë e përmendur një, plus kësaj, vetë banor do të marrin masa që ushqimet, perimet, fruta, që është dhe sezoni veror, duhet t'i mirë mbajnë, duhet t'i pastrojnë mirë për para për të rinë dhe atëherë besoj që qendja do të ishte edhe më e mirë. Por do të theksoj edhe njëherë, temperaturat e larta bëjnë që bakterit të dobishme të trupit në një moment të caktuar, pra se po bëjë edhe një shpjegim për etrojnë e smundjes, pra temperaturat e larta në një moment të caktuar bëjnë që bakterit sa profitet të trupit e gjenë mundësi dhe nga ndryshimi i aciditetit në nivelin e traktit intestinal të kthehen në bakterie patologjike. Kjo është arsyeja shkencore që ndodh pra ky rritje raste me dizenteri. Ka patur rritje të raste 2 ditë më përpara. Mirë, po kjo nuk duhet neglizhohet pra higjiena e ruajtjes së ushqimeve. Përmendëm edhe një herë, ushqimi duhet të ruhet në frigorifer. Një ushqim që gatuhet më përpara nuk duhet përdoret herën e dytë. Dhe mund të them që rastet pothuajse më theksuar ndoshta janë te mosha pediatrike, ndërsa për te moshat rriturve ka raste por ndoshta janë çik më të kujdesshëm për rritur dhe kështu që doktor, si po përballohet fluksi? Shohim që ka fluks ndërkohë që ka pacienta që po presin në radhë për të bërë serumin për të marrë për këtë nevojshëm. Për këtë të ashtu qurdur fluks, ne kemi gjitha rezervat me medikamente, me serume, me medikamente të simptomatike bazë, pra si për temperaturë ose për neutralizim të aciditetit të për këto diabet, i kemi në sasinë e dur dhe të mjaftueshme, po ashtu edhe personeli është shumë i përgatitur i gatshëm, sidomos personeli i urgjencës. Ka fluks pacientësh dhe po presin në radhë për të marrë serume. Ne si jemi shumë të gatshëm. Një ditë më përpara i kishte 260 vizita vetëm në urgjencë. Ne jemi shumë të gatshëm të përballojmë çdo lloj fluksi, por një gjë është që paniku është i kotë. Paniku nuk do të ekzistojë, për arsye sepse unë e përmenda. Mungon një farë këshillimi ose një farë ndërgjegjësimi për mirëmbajtjen e ushqimeve. Unë them që shkaku nr. 1, edhe në mënyrë shkencore, e shpjegoj, por nuk është momenti, ngjitet temperatura e lartë e ambientit. Dhe arsyeja është që bakteret të dobishme të trupit, bakteret saprofite, gjenë një moment dhe aktivizohen dhe bëjnë bakterë patogjene. Mi, po për këtë njështë nuk e kanë nështë një orinë e duhur për të ruajtur ushqimet e përmenda, ushqimet që gatuhen, për të ruajtur në temperaturën e duhur, sepse ato ushqimet që gatuhen duhet përdorën mërë na ditës, ose ndryshën mos e përdorë fare.